Përshëndetje të dashur shikues, mirë se po takuemi edhe sot në kuadër të programit të pasdites, si çdo ditë tjetër duke filluar nga ora 16. Sot do të flasim për një temë mjaft interesante, një temë e cila nga tema është dalë në projekt. Do të flasim bashkë me një suedeze, është nga Suedia, nuk është shqiptare, por për përkthimin do të përkujdeset edhe kolegja ime Erdonita që në mënyrë që ju ta keni sa më të lehtë, kurse ne bashkëbisedimin do ta vëmë në gjuhën angleze. Bashkë me mua sot është Mirja Laksko, e cila ka nga Suedia bashkë me një projekt që titullohet Barazia në punë. Se çka ka të bëjë ky projekt dhe gjitha këtu, do të flasim bashkë me të. Welcome dear. Thank you very much. It's a pleasure to have you here. Yeah, it's so fun to be here. Ju tashmë keni ardhur në Kosovë që nga shtatori. Fillimisht cila ka qenë arsyeja juaj që të vini të jetoni këtu tash disa kohë? Po, fillimisht kam dashur që të fokusohem në Ballkanin Perëndimor. Ky ishte plani im për të shkuar dikun. Kështu që bëra disa kërkime në një organizatë përmes një shoku që të më dërgoi disa CV në këto vende dhe Kosova ishte vendi i parë i cili më përgjigj. Dhe kështu vendosa që So we are going to discuss about So do të flasim më shumë për eventin Barazia në punë. A mundeni të na tregoni më shumë rreth këtij projekti? To say That's why you're here actually. Yeah. Oh, ka shumë për të thënë. Është një event i cili kam filluar të punoj para 2 muajve. Doja të punsoja disa gra për projektin të cilin jam duke e bërë. Do të shkoj të intervistoj disa gra në fshatra të Kosovës. So I wanted to hire dhe doja të punsoja një vozitës, një përkthyes dhe një kameraman. Po, është interesant sepse postova online dhe brenda ditës më erdhën mbi 100 aplikant. Edhe patët vështirë që të bëni zgjedhjen? Faktikisht nuk i kam zgjedhur ende sepse ky aplikim filloi të ketë shumë diskutime, shumë debate, sepse po donte të zgjidhësh vetëm femra. E po kjo është barazia në punë apo jo? Po, ashtu është. Kështu që kishte shumë diskutime dhe unë mendova kaq shumë persona të cilët kanë diskutuar dhe kanë treguar interesim. Kisha shumë emaila, kështu që e ndjeva të nevojshme që t'i takoj këta persona. Dhe këtu më erdhi ideja që ta bëj një event ku mund t'i bëj bashkë njerëzit dhe më pas duke menduar edhe më shumë, vendosa që t'bi ekspert të cilët punojnë këtu që t'vinë dhe të bëj një panel diskutimi. To come and be in a panel discussion so that we can listen to them and learn from them. Ku do të mbahet me 28 janar në hotelin Sirius. The 28th, so you know, it's on Tuesday next week, and we're going to be networking, and we're also going to have this panel discussion. So, how are you feeling about it? Si po ndiheni për gjithë këtë organizim? Po ndihem shumë e çrregulluar, pa gjumë, sepse unë jam ajo që po organizoj këtë. Jam organizatorja kryesore, por gjithashtu kam sponsorët e mi, Bankën Evropiane, të cilët kanë shprehur gatishmërinë që të më ndihmojnë. As my sponsor, but still I am the one. Por prap jam unë ajo që jam duke e bërë marketingun e vetme, kështu që është një punë e madhe. It's a lot of work actually. So we're talking about Mi duke biseduar për menaxhimin e buxhetit. Ke pasur ndihmë tjetër përveç vetes dhe bankës? Yeah, so when I started this, Kur unë fillova këtë projekt, ishin rreth 200 persona të cilët u regjistruan në këtë event. Who had signed up for the event? So when I invited all of these people to the event, I had no Dhe doja shumë që ta mbaja në hotelin Sirius. I like that place and it's a big venue. And actually by that time when all of these people signed up and said Dhe të them të drejtë nuk kisha buxhet, nuk kisha sponsor, nuk kisha bashkëpunëtor, pra nuk kisha asgjë. Por e kisha pasionin dhe idenë e projektit. Por më pas e bëra bankën dhe disa bashkëpunëtor tjerë këtu në Prishtinë. And I also partnered with a lot of NGOs here in Pristina. Çfarë ka qenë projekti më sfidues për ty dhe si e ke menaxhuar këtë gjë? The challenge with the project? Sfida në projekt është gjithmonë marketingu. It's difficult. Sepse është e vështirë nëse nuk ke një buxhet të madh të marketingut. You know like when you do these projects usually you're a lot of people working. Marketingu është ajo çfarë duhet sidomos kur ke një projekt të madh. Yeah, you need Po, ashtu është. It's good, I'm very good at Gjithashtu një promoter i mirë janë edhe mediat sociale.
Gjithashtu kam edhe një lidhje të mirë komunikimi edhe këtu në Prishtinë. I think I've never in my life. Kur në jetën time nuk kam pas kaq shumë lidhje sesa prej kohës që jam zhvendosur këtu në Kosovë. Edhe nëse jam në apartamentin tim kur takoj disa gra në ashensor, ato më njohin mua. Gjithashtu kur isha në taksi rrugës për të ardhur në televizion. Yeah, and he I just did a shoferi i taksistit ishte duke më shikuar storyt e mia në Facebook. Who are your team members in this? Kush janë anëtarët e tu në këtë projekt? It's me and I. Anëtarët e mi të projektit përveç meje janë edhe disa shokë e shoqe të mi të cilët kanë kriju kontakt dhe po mundohemi të zhvillohemi edhe më shumë ndihmën e sponsorëve. Hi to the team members of Mirja. Hi to all of them. What was the reason that made you come with this project? Cila ishte arsyeja që këtë projekt e solle në Kosovë? When I came here in September, I had decided to come here and kur vendosa që të vi këtu para se të vija, fillova të bëj pyetje si të gjithë njerëzit që bëjnë për një vend ku shkojnë. Ready. But the Swedish models is of things. Për sistemi suedez në drejtësi e parazi në punë, të cilën ne e kemi dhe që e aplikojmë, nuk mundemi kaq thjesht që ta sjellim edhe në Kosovë. Know the country, know the culture. Kështu që duhet të dim historinë, kulturën, politikën. Ka shumë gjëra që duhet të dim para se të vendosim se si mund të shërbejmë për një vend. Be of service, you know. So I spent 2 months just interviewing. Kështu që unë kalova 2 muaj duke intervistuar shumë njerëz, duke filluar nga politikanët, gazetarët, aktivistët dhe shumë njerëz të tjerë. Njerëz në rrugë, duke filluar nga sheshi Nëna Terezë dhe nga ajo që kuptova e që është një nga problemet kryesore të Kosovës, është mungesa e zhvillimit ekonomik. That we have 13%. Dhe që vetëm 30% e popullatës janë të punësuar, dhe Kosovën e bëjmë vendin me shifrën më të ulë të punësimit në botë. Ke biseduar me këta njerëz në gjuhën angleze? Yes, sometimes I think I had maybe one or two times I had a little bit to help with po, kam pasur probleme vetëm 2 apo 3 herë, por më kanë ndihmuar në përkthimin kalimtare të cilët kanë qenë në rrugë. Ishte një rast te sheqi Nëna Terezë me të cilin u përpjeka të komunikoj, por ai fliste në frëngjisht. Por unë nuk di të flas frëngjisht. They couldn't speak English. So body language. But then some high school students showed up and started to translate the conversation. Pra personat që ke takuar të kanë ndihmuar shumë. Yes. Po, shumë. Can you tell us if it was hard for you? A ka qenë vështirë për ty që ti bësh gratë aq të guximshme, sa që të flasin të vërtetën? Ishin aq të guximshme sa që tregonin që kanë probleme me barazi? Or something like that. I haven't really encouraged women to speak up. Do you, I mean the women that are working and the men that are working with this issue, they speak about these issues they don't on a daily problems. Basis. Me femrat të cilat punojnë aktualisht, ato flasin për këto probleme. Gjithashtu edhe me meshkujt të cilat punojnë nuk e kanë problem që të flasin. Ajo është puna e tyre. Ka edhe disa femrat të cilat punojnë në qeveri, flasin pothuajse çdo ditë për këto probleme. Por nëse flasin për problemet e përgjithshme, unë mendoj se në Suedi të gjithë janë të vetëdijshëm sa i përket këtij problemi. I think we have in Sweden we have a higher awareness about this. Ne kemi një histori krejtësisht tjetër nga ju. Ne nuk kemi pasur luftë 200 vjet. Ne kemi një sistem të mirë të edukimit dhe kemi institucione të cilat punojnë shumë sa i përket këtyre problemeve. We have had good education and we have had the working institutions that has allowed us to learn more about these issues. So we are more men and women in Sweden. I mean all the Swedish people I know basically are feminists and that's women. Të gjithë suedezët që unë njoh janë feministë, si të rinj ashtu edhe të vjetrit, sepse nëse je suedez dhe nuk je feminist është diçka e turpshme, sepse kjo tregon që ti realisht nuk e mësuar asgjë nga jeta. Kështu që në Suedi, por këtu në Kosovë nuk ka shumë njerëz të cilët e përkrahin këtë gjë. So that is Sweden, but here in Kosovo it's you meet a lot of people and there, it's not so many people that are call themselves feminists. Okay. So what you have dëgjuar dhe më pas çfarë ke mësuar gjatë kohës që je duke qëndruar këtu? Sa i përket barazisë gjinore në vendin tonë. First of all, what pra se të vi këtu? You came here. Fillimisht çfarë ke dëgjuar? What I've heard persona të ndryshëm të cilët ke dëgjuar nga ta.
dhe më pas, kur ke ardhur këtu i ke mësuar vetë. Okay, so I'm not trying to make you disappointed, but as Sweden... Nuk dua që t'ju shkënjej, por Kosova në krahasim me Suedin është shumë e vogël. Nuk ka shumë njerëz të cilët flasin për Kosovën. I tried to report from, as a journalist, from the election. I emailed 10 news station, newspaper, no one was interested in printing or following up about the election, you know, like of course the big newspapers did it, you know, but Kosovo is a small country, so unfortunately we don't know so much at all about Kosovo. Fatkeqësisht njerëzit në Suedi nuk dinë shumë për Kosovën. E keni parasysh? Ne dimë që është në Ballkan, por nuk e dimë se në çfarë rrethana është. Nuk e dimë se kur ka qenë lufta, pse ka qenë dhe shumë gjëra të tjera. Dhe unë nuk kam dëgjuar shumë për situatën e paparazis para se të vija këtu. E di që është dashur të mësoj në shkollë se ku është Kosova. I did not hear so much at all before I came here. I knew, I learned in school. I had to learn in school about where is Kosovo, and, you know, like this. Gjithashtu kam dëgjuar që do ta bësh një dokumentar. A mund të na tregosh pak më shumë rreth këtij dokumentari? I actually got this idea when I was driving in the I drove a car in the snowstorm and listened to crazy jazz in Sweden this Christmas when I was up, and I was just like inspired by all this scenery, and I was like, wow, I'm filming so much. Kjo ide më ka ardhur kur isha duke vozitur në rrugët e Suedis dhe isha duke dëgjuar muzikë dhe isha e frymzuar nga momenti, sepse unë isha duke udhëtuar shumë dhe duke takuar shumë persona, dhe më pas thash pse mos ta kem edhe material të cilin do t'i ruaj më mirë kujtimet e mia. Dhe pse mos të kem edhe diçka të cilën e dokumenton qendjen, sepse vendet e tjera janë shumë të ndryshme për Prishtinës. Femrat në Dragash, për shembull, edhe në shumë fshatra tjera. I have a lot of friends working in the villages, you know, but I've not started this project. I've been so busy. Kam shumë shoqëri, por kët projekt se kam nisur ende, por mezi po pres tani dhe besoj që do të ketë sukses në të gjithë Kosovën. Kosovo, and it was first I was, you know, like I worked with gender. Por gjithashtu në kët projekt dua ta fus edhe Kosovën në një frym të ri. To have a bit more context about this new era that Kosovo is in. Një kohë e ri të cilën po kalon edhe në politikë dhe se si situata politike që po ndikon edhe në qytetarët e saj dhe në jetën e përditshme. Situation affecting people in their daily lives, you know, with not being able to travel. Ju e dini që të mos ketë mundësi udhëtimi, ne si suedez nuk mund ta pranojmë këtë gjë. Mendoj se është shumë e vështirë për shumë njerëz. Tek ne as nuk e dinë që populli i Kosovës nuk mund të udhëtojë jashtë vendit. Dhe çfarë mendimi keni për këtë? Ndërkohë që ne flasim, shumë persona dhe në përgjithësi personat e rinj nuk mund të udhëtojnë ta shohin botën. This needs to be solved quickly, and that's, I think, what. But I also mendoj se është shumë e padrejtë dhe që duhet të zgjidhet ky problem sa më shpejt që është e mundur. Dhe kam vritur këtu që shumë persona janë të pakënaqur. Do është e kuptueshme, ju e dini nëse keni probleme me qeverinë, e sidomos pas luftës me problemet e korrupsionit. Unë kuptoj ata njerëz të cilët kanë humbur besimin në qeveri dhe në politikanë. But I think also we in Kosovo. Por unë mendoj që Kosova duhet të bëjë edhe më shumë punë. A lot of work done, you know, not just by the politicians but by you know everywhere. Në çdo sferë të shoqërisë dhe është një sfidë e madhe për të gjithë ju. It's a big challenge, you know. And there is a responsibility from the West not to close its door on Kosovo, but it's a two-way street, you know. And it's complex. Okay, so kur ke ndëgjuar për Kosovën për herë të parë? Oh, maybe I was 7, 8, you know, like... Do shta kam qenë 6 ose 7 vjeqe, sepse në shkollë neve na duhet që të mësojmë për të gjithë shtetët. You know, in 3rd grade, 4th grade, something like this. Okay, so maybe not 7, but also we have refugees, you know, from... Por gjithashtu ne kemi refugjat nga Kosova. But we learned quite a lot in elementary school. Por në përgjithësi, në shkollën fillore kemi mësuar për shumë shtete në lëndën e gjeografisë. A keni mësuar që gjendet një vend me emrin Kosovë, apo keni mësuar edhe diçka më shumë për ne? Obviously, and you know, maybe saw some documentaries. Po, kam mësuar për luftën dhe kam parë një dokumentar.
And it, unfortunately, I did not, you know, as a backpacker, you don't have like a huge budget. So I had to choose along. Unë isha në disa shtete të Ballkanit para 10 viteve, por nuk isha shumë buxhet dhe më duhej të zgjidhja. Doja të vizitoja shumë vende, por isha në Bullgari. Like especially as a female traveler, you know, and where can I go, where is safe? And there unfortunately... E sidomos kur je duke udhëtuar me femra, kur thoja doja të udhëtoja në Shqipëri dhe në Kosovë, të tjerët nuk e rekomandonin si vend të sigurt. Bosnia and Croatia and also Eastern Europe. But, kështu që kam qenë në Serbi, në Bosnjë, në Kroaci, even as a Swede, por jo gjithmonë mund të udhëtosh në çdo vend, sepse udhëtimet kushtojnë dhe ndonjëherë nuk e as kohë. A ka ndonjë gjë që ke ndëgjuar për vendin tonë, nga njerëz të tjerë, por të ka dalë komplet ndryshe? Yeah, well maybe this prejudices, you know, that but it was not maybe about the people, but that is not safe. Po, ndoshta këto paragjykime që thonin që nuk është vendi I sigurt, është vendi I rrezikshëm. This was 10 years ago, but still it. Kjo ishte disa vite më parë, por nuk ishte atë sa për të shokuar. Pra kjo të doli të jetë komplet ndryshe. No, it is. You ndihesh I sigurt? Yeah. Dhe merr shumë dashuri nga ne. I feel very, I actually feel more safe. You feel loved. Yeah, but I feel more, that's interesting compared to Sweden. Po, faktikisht është shumë ndryshe se në Suedi, edhe pse jemi një vend I zhvilluar, unë ndihem më e sigurt në Prishtinë sesa në Stockholm. How do you see si e shihni zhvillimin e gjinisë femërore në vendin ton. Oh, I see it as you know, like a growing thing. you know, it's I think it's also si diçka që është në rritje, edhe pse jam erë këtu. And you know what I see and what I experience is always a culture clash. I mean Sweden is very different from here. Edhe pse shoqëria ka shumë ndryshime me Suedin, se si njerëzit sillen, si komunikojnë. But also when you come here you learn also that you start to study more of the history and you learn. Mendoj që gjithçka është ndryshe, por kur vjen këtu dhe bisedon me njerëzit dhe të tregojnë se si ka qenë përpara, e shoh shumë ndryshe tani. For me, you know, like you have to understand, you know, because I can come here. Ju e dini se para disa viteve Prishtina s'ka pasur as ujë. Kështu që duhet I kuptojmë këta njerëz sepse un mund të vi këtu dhe të bëhem shumë kritikuese, por duhet të kuptojmë gjendjen e njerëzve. There has been development before I got here by a lot of people. Dhe për këtë është shumë e rëndësishme për mua që të zgjidhen këto probleme. It's very different, you know. So what's next country after Kosovo? Pas Kosovës, cili është shteti tjetër që do të shkosh? A ke menduar këtë gjë se ku do të shkosh? Filming in North Korea, which is also këtë kohë në fundit isha duke xhiruar në Korenë e Veriut, you know, and well I'd been there a year ago and started filming and I need to go back. Isha atje për një vit dhe do të kthehem përsëri atje. Very challenging to go there and film there, so I want to go back there. I also speak Korean language because I used to live in South Korea. So that's gjithashtu flas edhe gjuhën, kështu që në atë vend do të kthehem përsëri. North Korea for like 15 years. So I have a lot of passion for that place. Kam një lidhje të veçantë me atë vend. For now, so I'm not planning to move somewhere. Por për momentin jam shumë mirë këtu. As soon as they meet me, they ask so. Të gjithë më pyesin se deri kur e ke kontratën apo kur po mendon që të shkosh. So you live here. Yeah, imprego edilat. Have you had seen other places in Kosovo? A të këra rasti që të shohësh edhe vendet e tjera në Kosovë? Fatkeqësisht jo, kam qenë vetëm në aeroportin e Shkupit. Albania, to Tirana. So that's gjithashtu kam qenë edhe në Shqipëri, në Tiranë, kështu që fokusi im I radhës pas eventit është ky sepse kam qenë shumë e zënë gjatë javës. Every day during the week, so yeah. What do you like most here? Çfarë të pëlqen më shumë këtu? I like the people a lot, you know. Më pëlqen shumë njerëzit këtu. I also like this way of this is other way. Gjithashtu më pëlqen një mënyrë të festuarit që e keni ju. Your country and your this culture with the okay, what am I really trying to say now? I'm trying to say for example when you ajo çfarë po mundojmë të them është se nëse ju dilni për të ngrënë, ju uleni në tavolinë dhe pastaj të gjithë fillojnë të vallëzojnë dhe të këndojnë bashkë me këngëtarin. With the singer and kjo është shumë interesante dhe njerëzit I njohin këngët të gjitha. Vallëzojnë. Kjo është diçka e mrekullueshme. And, you know, so it's you dance a lot, you sing a lot. We don't do it in the same. We are more stiff
Ne nuk i bëjmë këto gjëra. Ne nuk jemi shtet nacionalist, mirë apo keq nuk jemi. Por është bukur te ju se sa shumë argëtoheni dhe shijoni jetën. Enjoy life. Në Suedi jetojmë një jetë të kufizuar. Ne shkojmë në punë dhe në shtëpi. And we work and we go back home and we sleep. But and you have also a weekend. So yeah, we go out. Right. We go to Systembolaget. We go. That's where one shop where we by go to buy lake. Alcohol. And we no. Po, ne pim shumë alkohol në weekend. The weekends. But this here you can go. I feel like sometimes. Tu në Kosovë mendon që nuk do të mund të përfundosh të gjitha punët sepse ke gjithmonë dikën për të takuar. Por këto mund të kuptojmë. Po, jam sigurt për kët. So, let's talk about the music. Dhe të flasim pak edhe për muzikën. Çfarë mendimi keni për muzikën tonë? As I said, I really like this traditional music. Me të vërtetë më pëlqen muzika tradicionale. I was at this place apartment. Apartment 39. Yeah. Isha tek një lokal dhe këndonin të gjithë. Është shumë bukur. In this traditional way. I really like that. A difference when it comes to popular music. So I used to be a kam qenë muzikiente, ende jam në disa raste dhe muzikën pop dhe jazz, por është shumë dallim me Suedisë dhe Kosovës. But a difference between the music, popular music in Sweden and here is that here it's still women are supposed to be, you know, like sexy. Këtu femrat në muzikë dëshirojnë të jenë të bukura dhe tërheqëse. No, it's not about being casual, it's about being political. Mm-hmm. The popular music in Sweden is quite political. Kurse ne në shumicën e këngëve kemi një mesazh për politikën dhe për gjërat që ndodhin. But she's not a pop star. But you know, like they want to push for changing the anti-racism or, you know, feminism, you know, they want to have a message. They want to criticize the government, they want to criticize Trump, I don't know, whoever, you know. Po, çfarë mendoni për njerëzit tanë të politikës? Oh, that's... No, but I think it's an interesting time. I think that it's a time to get work done. And okay, now, beside that? To forming a government. Mendoj që është një kohë e cila kërkon që punët duhet përfunduar. Nuk i njoh shumë personalisht, por unë mendoj që është një kohë e re. About all these the people, the politicians of Kosovo, but I think it's a time, it's a new era and what dhe unë do doja të shija sa më shumë persona të ri, e sidomos femra që të jenë pjesë aktive politikës. In politics. In Sweden we have for example all the political parties. Në Suedi ne kemi disa grupe të rinjësh të cilët fillimisht mësojnë se si të bëjnë fjalime politike, si të sillen dhe të jenë aktiv edhe në konferenca të ndryshme me politikanët e mëdhenj. All the politicians, not all of them, but many of them are the big ones, are the old men, you know. So por këtu shumica politikanëve me ndikim janë të moshuar. Kështu që mendoj që do të ishte më mirë që të kishim pak më shumë diversitet dhe të keni më shumë femra që ju përfaqësojnë. That's how we became more equal. It's an important part. Dhe kështu do të arrijej edhe barazia. Not only in government, but in other institutions and companies. And it's not just to be nice to women, it's because it's more profitable, it gives it becomes money in the end of the day, you know. So what is the one thing that you miss in Sweden? Mirja, na trego se çfarë të mungon nga Suedia që ne nuk e kemi këtu. What you miss from Sweden? Nga Suedia më mungojnë persona të cilët janë feminist, sidomos meshkujt, të cilët janë të arsimuar dhe të informuar rreth feminizmit. Nuk është se nuk ka edhe këtu, por ka më shumë në Suedi. Por mendoj se kjo është duke ndryshuar edhe këtu, sepse unë po njoh edhe gjenerata të reja dhe janë shumë persona të mirë të cilët dinë edhe si të sillen. Në rregull, po përpiqeni të më tregoni diçka, ndoshta se keni një tuan ndonjë djalë të tillë. Po kam një djalë shumë të ri në moshë në punë, është vetëm 19 vjeç dhe emri i tij është Dran. Është shumë i kujdesshëm dhe shumë i mirë në këtë drejtim. Encourage those sort of men male leaders that doesn't just follow the dhe po mendoj se ne duhet të japim kurajo meshkujve të cilët dëshirojnë të përcjellin hapave të tij that is very male oriented
But we need to make room for the new, and that's also responsibility of the older guys. Është edhe përgjegjësia e personave të moshuar për të bërë vetë për gjeneratat e reja, për t'i shtyrë, për t'i investuar në ta, për t'ju dhënë kurajo dhe për t'ju ndihmuar për të bërë të suksesshëm. So that's why you're here. Prandaj edhe je këtu me projektin e barazis, apo jo? Yeah, that's po, kjo është arsyeja pse kam ardhur që t'i bashkoj njerëzit mes vetë. I'm not an expert on Kosovo. Nuk jam eksperte, por dua që t'i bashkoj që të diskutojmë së bashku për këtë gjë, me të cilën e bëjmë me shumë pasion. Gjithashtu shpresoj që në event do të vinë shumë meshkuj, sepse nëse vinë vetëm femra dhe diskutojmë, nuk do të kishte kuptim. As për vendin e as për të gjithë ata të cilët dëshirojnë të jenë pjesë e saj. That's what you can every research shows that, you know, that when women are included and when women work, that leads to economic growth, and not just for companies, but for country. And 13% like Kosovo with women work. Sepse nëse doni që ta zhvilloni ekonominë, duhet të krijoni vende edhe për femra. Keni ndëgju deri tani ndonjë histori, e cila ju ka prekur shumë, sa i përket këtyre problemeve, mund të na tregoni njërën nga to? It was the woman who was raped to death during 3 days. Really? Po, ishte një histori e një gruaje e cila ishte dhunuar në mënyrën më të ulët. Very long sentence, and he wasn't sentenced for murder or rape or death. Dhe personi nuk ishte akuzuar as për vrasje as për dhunim. Often we say people in Kosovo say. Dhe prandaj ka edhe probleme me ligjin sepse këto gjëra nuk fliten as nga familjarët. But we need to really look also at. Por po, ka shumë histori me të cilën ne duhet të punojmë në të gjitha fushat. Regarding domestic violence. So, yeah, there is a lot of problems with implementations of laws, but we need to work on all areas. And most of all, I think we need to. Por mbi të gjitha, unë mendoj që ne duhet të rrisim vetësimin dhe të flasim për këto probleme. Well, here I met, they don't know about me too. For me, that was the biggest shock coming here, the Me Too movement. Në Suedi është e kundërta, pra ndaj ndryshoni gjithë vendim dhe shoqëria e vendit tim. And also that we can speak about these things like sexual harassment, consent. Gjithashtu ne mund të flasim për të gjitha temat hapur, kurse këtu e dini që janë shumë tema të ndjeshme, por shpresoj që të rinjë të ndryshojnë dhe të jenë më të hapur për të gjithë temat e që të inspirojnë edhe gjeneratat e moshuara. We need to put our trust in them and they can inspire also maybe the old. Sepse nuk është lehtë për një grua 50 vjeçare në Dragash që të flasë për temat e ndryshme. Women in Dragash to speak about being sexually harassed, you know. So how can we change this and how can I don't have. Por si mund ta ndryshojmë këtë, mendoj që nuk e kam përgjigjen e duhur, por në rrjetet sociale të rinjet mund të jenë më të guximshëm ndaj temave të ndryshme. Here in Kosovo can maybe be inspired by outside and try to be brave and inspire other people here. Okay, last questions. Mm-hmm. What do you dislike here? Oh, what I dislike? Well, that a lot of taxi drivers don't know where I live. Shumë taksistë nuk e dinë se ku jetoj edhe pse kanë adresën në bregun e diellit. Më duhet gjithmonë të dalë ti pres. But I like so many things here. What can I not? What don't I? Por ka shumë gjëra të cilat më pëlqejnë këtu, nuk e di se çfarë mund të mos më pëlqejë këtu. Maybe more oysters. Ndoshta do doja të kisha më shumë guasa deti, më mungojnë ato. Swedish bitch. No, but actually I cannot come up with anything that I think I have. Por gjithsesi mendoj që këtu i kam të gjitha që më nevojitem për momentin. Kam punën, njerëzit janë shumë të mirë. So you feel complete. Yeah, and if I can ndihem edhe kritikuar. That's a part of it, you know, but I'm trying to listen to this. Shumica nga ne ndihemi ndonjëherë të kritikuar. You're okay with that? Yeah, but you need. Po, dhe nuk mund të punosh diçka dhe të mos kesh kritika nga të tjerët. You're not ready for being criticized, but actually kam qenë kritikuar si nga meshkujt ashtu edhe nga femrat, por gjithsesi unë ndjej se jam në nivelin e duhur. I feel like it has been, you know, not very good level, and mostly people are very grateful and you know. Shumica e njerëzve janë shumë mirënjohës që jam këtu. You know, and they express it in. Më shkruajnë mesazhe në Facebook, më flasin në rrugë. On the street, everyone.
is so sweet. People are more warm here than in my country. It's a big difference. Më të shoqërueshëm. Po, edhe më të shoqërueshëm. Në Suedi jemi shok të mirë me personat që i njohim. We are really good friends with the friends we know, but to get there it's quite hard, you know. It's por duhet të punojmë shumë për të arritur në atë nivel. E kuptoni, kërkon shumë kohë. So it was a very pleasure to have you. Kisha kënaqësi që të kisha në studio. Yeah. Shpresoj që do takohemi përsëri. So thank you for your time. Faleminderit edhe ty shumë. Të dashur shikues, bisedën e këndshme bashkë me Mirjam po e përfundojmë me një blog marketingu dhe ne rikthehemi përsëri në studio.